Forumi Transparenca sot në kuadrë të angazhimit një vjeçar të punës edhe një ka përballur një pjesë të komunarëve bashkë me një grup opozitarës, ku tema e sot me tryezës ishte transparenca dhe llogaridhënia para publikut si aktivitet përmbylljes vjetor që organizohet nga Forumi Transparenca. Debati sotëm u moderua nga Hajrulla Çeku, drejtor ekzekutiv i organizatës jo qeveritare ECMA ndryshe një herë të antar i Forumit Transparenca. Mas pari transparent, e dyta përgjec për fjallën që thonë publikisht, dhe më thënë sa japin logari dikut, sa ja kanë frikën publikut, qytetarit, edhe qysh thjesht komunikon zyrtari publik me qytetarin. Forumi Transparenca në fundit e ka pas këtë qëllim, me i balafaqu zyrtar publik me qytetar, edhe me e kriju një farë mundësie të kërkimit logaris gjatë kohës. Tryeza shqyrtoi temat e diskutuara në kuadër të ciklit të debateve ballafaqim me një përqendrim në realizimin e premtimeve të dhëna gjatë të kësaj periudhe, llogaridhënien para publikut dhe mos realizimin e tyre, të cilat kanë qenë të arriturat e ku ka pasur ngecje. Lidhur me këto, fillimisht zëdhënësi i komunës së Prizrenit Tymer Berisha dhe drejtori Mensur Bytyçi e përfaqësuesit të tjerë kanë folur për angazhimet dhe për punën që po bën kuvendi i komunës së Prizrenit. Në këtë tryezë pastaj kanë folur kryetari i degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës Haxhi Avdyli, i cili është fokusuar tek angazhimet sipas tij të mangëta në disa sfera, kurse kanë folur edhe Drita Millaku nga Lëvizja Vetëvendosje bashkë me Skënder Sosuri nga Bashkimi Demokratik dhe të tjerë. Forumi Transparenca është themeluar në mars të vitit 2014 si përpjekje e koordinuar e aktorëve të shoqërisë civile dhe mediave në Prizren, të cilët kanë për synim rritjen e nivelit të transparencës dhe llogaridhënies së qeverisë lokale të Prizrenit. Sekretaria e këtij forumi përmes Elmedina Baxhakut ka funksionuar si grup i organizuar. Ky trup jo formal përbëhet nga aktivistë të shoqërisë civile, gazetarë të Prizrenit, të cilët janë aktiv në fushën e qeverisës demokratike.